Teoria kështu duke jetuar se... këtë stilin e jetesës. Ja bën ndryshim. Zoti Lapaj e kapi pak hetimet proaktive. Po hetimet proaktive sigurisht që me letra do bëhen. Dhe hetimet proaktive. Patjetër, patjetër, un them faktin që të kuptojnë atë që ju e filluat direkt. Me hetimet proaktive. Hetimet proaktive duket se janë plaga më e madhe e hetimit për sa i përket jo vetëm korrupsionit, por edhe krimit organizuar dhe çdo veprë tjetër penale. Hetimet proaktive në rast se nuk bëhen moto e prokurorisë së juridiksionit përgjithshëm, po e SPAK-ut në veçanti, nuk do të ketë asnjë rezultate në asnjë nga drejtimet që ne po flasim dhe po diskutojmë këtu. Përveç se faktit që rastësisht dikush kallëzon për një vjedhje banese, nuk mund të jetë rezultati SPAK-ut. Në përvojën tonë të përditshme, ne kemi patur raste edhe skandaloze për sa i përket tipologjisë së mënyrës së bërjes së kallëzimit. Unë personalisht kam patur kallëzim nga një qytetar në qytetin e Vlorës dhe më ka thënë, më janë vjedhur 100 kg hashash. Edhe vinte pa frikë, bënte kallëzim se më janë vjedhur 100 kg hashash. Në një rast tjetër, më zhvjedhur goma rezervë kur brenda ka 4 kg kokainë. Do më thënë, këtu ka raste nga më të çuditshme. Këto nuk quhen në rezultatet të punës së prokurorisë dhe të punës informative gjurmuese të policisë. To janë raste që kapen vetë dhe hypin vetë në qerre. Nëse do ishte sot prokurori rezultati. Spakut. Rezultati do të ishte një hetim proaktiv, ndjekje e metodave speciale për të realizuar plotësisht. Do të thotë Adriatiku. Kompleks po prapë. Nëse do të realizuar kompleks, ata kuptojnë njerëzit se